normal që prezenca policisë, ajo është edhe mosdoshme, se mos ishte policia, asnatë këshim guzu me najtë, sigurisht që s'këshim najtë. Une nuk doj tash pozitë edhe opozitë. Në rrasë se ata bojnë darjen, ata bojnë trafikun të orë, kjo është një budalalëk me mendua. Këta që to mundësi kanë me bo pengesa, me ma shumë s'kanë mundësi. Nuk kam frikë se do të kenë do një viktima, diçka e gjeshme.